zhvillimet e brendshme në Turqi kanë nxitur një frym më autoritare, dëshirën për të luajtur një rol si një vend që ka një peshë duke pasur dhe trashëgiminë otomane, pra teoria e neo-otomanizmit ku Turqia duhet të ketë ndikim në një hapësirë ku ka pasur ndikim më parë. Dhe Zoti Rama i ka qëndruar kësaj linje, duke devijuar nga një politikë normale e marrëdhënieve shumë të mira, por jo një politike që të perceptohet si vasale. Kjo nuk i shërben Shqipërisë. Për shembull, nuk ka pse përpara se të shkosh në Athinë, u bë dyta herë që Zoti Rama shkon në Athinë mbasi viziton Ankaranë. Është pranuar tashmë, ne dëgjova ministrin e jashtëm turk, i cili deklaroi Zoti Rama është ndërmjetës tashmë i pranuar të faktin nga njëra palë për dialogun mes Ankaranës dhe Athinës. Këto janë, nuk janë serioze, këto janë qesharake, po të trim të gjërat që kemi parë. Pse ku shkon në Athinë duhet bësh vizitë në Ankara? Dhe anasjetas nuk duhet ndodhi, nuk duhet shkosh në Ankara duke shkuar për para në Athinë. Shkuar ka si pasjush, pra ne zyrtarisht e dim që Zoti Rama po bën ndërmjetësimin që tjetë Shqipëria, toka neutrale, ku Ankaraja dhe Athina në randin e 60 sat të bisedimeve me dystyre për çështjen e kufive në mes dhe, vendosin të bënë vëndin tonë. Në shkuar ka pasaj me ndonio, ku që ndronë probleme? Këtu? Sonila, ne kemi interesin e Shqipërisë. Kjo është çfarë duhet i shërbejë Zoti Rama dhe çdo përfaqësues tjetër i shtetit shqiptar. Interesi i Shqipërisë. Dhe jo të perceptohesh, ti mund të përdorësh marrëdhënie ndërkombëtare, ekuilibrin e forcave, aleancat, nuancat, për të shërbyer interesit tënd. Por ti nuk mund të perceptohesh si vasal i një vendi, por kundrejt një tjetri. Sa të herë ti ndalon së shërbyer interesit të vendit tënd, dhe i po shërben, po kthehesh në një gushau të një vendi tjetër, për të bërë presion dikujt tjetër. Dhe këtu nuk është... Më konkretisht, le të them emër. Po pra. Nëse ne kemi çështje të pazgjidhur me detin, përcaktimi i hapësirës zetare me Greqinë, kjo është një çështje që ne duhet ta zgjidhim me Greqinë. Ka shkuar në Hag tashmë, do shkojë në Hag. Por këtu nuk ka pse ne kur vizitojmë Athinën për këtë çështje, ne duhet të shkojmë më parë në Ankara. Nuk ka asnjë arsye dhe kjo ndodhi dy herë rresht. Dhe në vizitën e para disa muajve që Zoti Rama bëri në Athinë, shkoi përpara në Ankara. Tani përpara shkoi në Ankara, më pas shkon në Athinë. Pra ne nuk jemi vasal të askujt. Ne nuk i shërbim interesave të asnjë vendi tjetër, por interesave të shqiptarëve. Dhe në këtë veprim politika është edhe simbolika e saj. Ti po flet atyre me mesazhe. Ti po shkon të takohesh me presidentin turk përpara se të ulesh dhe të diskutosh me palën greke.